normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën i është përfshi Serbisë në kapitullin 35. Por, pra, është miratu tashmë. E kjo është fuqi implementuese ma e madhe se sa në nënshkrimet e Albin Kurtit e Aleksandër Vučićit. Është fuqi implementuese kjo. Mirë, pas po e bën, pavarësisht që Sovjetë e di Serbia që s'mund të shkelë në bëj pa e kry dialogën me Kosovën. Çka na nuk po vrejmë është që shumë shpesh ma shumë vëmendje kemi të gjonat që marin dramaticitet. Serbia i ka pranu targat, kjo është pjesë e dialogut. Marveshës po, levizit... Edhe Serbia e ka tërhesh, Serbia e ka tërhesh atë letrën, James O'Brien po thëtë, që ka qenë për... Letrën e Bërnabishit po, qësë... është tërhesh ajo. Po edhe këtu duhet me lexu se janë pjesë e procesit, jo veç njësin speciale edhe dinare. Edhe njëherë po thëmë, fuqi implementuese është kapitulli 35, që i është përfshirë Serbisë shumë ma shumë se sa në nënshkrimet cilët mendzi se presin ditën kur kanë me shkel, si Aleksandër Vučić, si kur diqka e vlen me përmend për dialogun, është që kjo marveshe ka mu implementu, edhe në fund ditës problemi nuk është maj modhe të qka përfshirët në tekst. Problemi është që kjo është platform që e ardhëmja ka me qenë me konflikte. Kjo është platform, kryetari asociacionit ka me bo karshillëk qeverisë Kosovës. Kush dhe që është taj? Edhe kjo është mënyra që s'ka me pos poqe. Na duhet mu brengos që poqe s'ka me pos. Edhe përshkak se që ka pëzbatohet është platform për mos me pos poqe. Edhe përshkak se dy lidert, mënyra për me metë në pushtet, është konflikti vazhdushëm. Nëse veç po dërgohet në kushtetuese, hipotetikisht, drafti e asociacionit, të faktën kjo që është i fundit si propozimi i BE-s, dhe po supozojmë në atë që kushtetuesja do t'i rëzaj disa pjesë që juristët po thonë se bie ndesh me sistemin tonë. Në qëfar situatë do t'jetë Kosova, do t'ndryshohet a i statut e asociacionit, apo mund t'na kërkohet ndryshimi kushtetutës? Që statutit i përshtatët, që kushtetutat i përshtatët statutit? Që ka komendohet në një rastil, nuk moj me parashiku, po që a zakonisht ndohet me marveshet ndërkomtare, është që ato përgjësisht, me përjashtime, po si regull, marveshet ndërkomtare nuk ju nënështrohen kontroleve kushtetuse, për ndryshen nuk ka kur far garancë që po merëm i vesh, nëse në fund vjen diçka mrena, edhe nuk po thëmë që ka duhet me ndohet. Vesh po thëmë si parem e mënyrës që shbohën marveshës, mënyrës që shbohën marveshës ndërkomtare. Kjo është arsyja pse në vitin 2013, kur është dërgu në gjykatë kushtetuese marveshja e prillit, kjo që e përkujtoj kryeministri sot. Edhe 2015-ës me parimet. Jo, dalojnë, do me thonë. Të dyja janë shqyrtu prej kushtetuese. Po, dyja janë shqyrtu, po arsyja pse këto të vitit 2013 që ka qenë, që është logarit marveshën ndërkomtare e është